Siç më ndodhi dje. Isha me një klient edhe po diskutonim lidhje me biznesin edhe me sfidat që biznesi ka dhe më tha, shikoj mirë, tha, unë të kompanija ime, tha, nuk vej target, nuk vej një plan sa do shesim apo sa do fitojmë, sepse i bime i vonë plan vetës. Ta shi, pse të rrita stresojmë vetën, puna shumë mirë, po ecën shumë mirë, shqitjet janë rregull, kemi rritje vit pas viti, s'na duhet asë gjithë tjetër. Neve jemi në regull edhe nuk kemi nevoj për target. Nëse ky është problemi jytë, atëherë më shkruaj dhe bashkë mund të diskutojmë për mënyrën se si mund të zgjidhësh të problem. E rëndësishme është që ky tjetë problemi jotë kryesor. Nëse ky është problemi jotë kryesor tani në këto momente, atëherë lër një takim, na shkruaj dhe neve do të zhvillojmë bashkë një telefonat, call, bashkë, dhe mund të diskutojmë për mënyrën se si zgjidhet ky problem. Të presë.